Ngacmoi seksualisht vajzën e tij ndalohet 60 vjeçari. Policia e Vlorës ka ndaluar një person në kërkim, i cili akuzohet për dhunë dhe ngacmim seksual ndaj vajzës së tij. Policia tha se në pranga ka rënë shtetasi me inicialet ZS, 60 vjeç, banues në fshatin Babice Madhe. Ai akuzohet se në datë 23/6/2020 në banes dyshohet se ka ushtruar dhunë fizike dhe ka ngacmuar seksualisht vajzën e tij, ka thënë policia. Thank you.